A ishte kjo jeta që doja ta jetoja? Pse e kanë emnin që e kanë? Pse ju e keni Muhamed? Nëpërmjet andrës i shfaqet nanës time që është djalë dhe emnin do ta ketë Muhamed. Domethonë ty t'i kanë pre teshat e hoxhës pa ardhë në këtë dynja. Dhe çuditërisht nana më thotë, Biro, unë ty sikur të kam pa andër je historian. Tash jam duke punue në një enciklopedi që ka të bëjë komplet me historinë. Arti islam është një art i cili ka tejkalu çdo art botnor. E Dauti a.s. i ka ra fyllit. Në rast ai i ka ra fyllit si i dërgum i Zotit, si mundet me e ndalu dikush në emën të pejgamberit, çka ka këtu të keqe njeriu i devotshëm të jetë kombëtar. Njeriu duhet të flet për veten e tij. Nëse unë s'flas për veten time, kush do të me folë për mu?